To Inside Albania with me, Alice Taylor. After a long summer of running around Albania, visiting incredible places, I wasn't quite ready to go back to work. So I thought I would open the new season with me on one of my adventures. This week, I am in Peshkopi. When you say, I'm going on holiday in Albania, Peshkopi is not normally top of the list of destinations, but you'll be fooled. I've come here for 3 days and I have a packed agenda ahead of me full of sights, sound, tourist attractions, history and more. And I want you to come with me. Checked into our hotel, Hotel Clyde, and I've been told that it's actually the oldest hotel in Peshkopi. It dates back from the time of Enver Hoxha. He opened it to welcome visitors from Albania and even outside of the country, which was a bit unusual at the time, to welcome them so they could use the thermal baths, which we're going to visit later. These baths are said to have healing properties and to be good for general health. So people would come from all over the region to visit them, and they would stay in this hotel, which was specifically designated by the communist regime. One of the things Peshkopi is most famous for is its thermal springs. These springs come out of the mountainside, they form rivulets that run down the side of the hills, and there's a smell of sulfur in the air, the unmistakable smell of sulfur. It's like rotten eggs. But rotten eggs don't smell very nice, but this smell is kind of comforting in a way. And people come here from all over the region, from Kosovo, from North Macedonia, Albania, and even other foreign countries to bathe in the water. They use the water to wash themselves, they put their feet in it, they say that it cures rheumatism. But there are also a number of specialist centres in the region which cater to more specific problems such as rheumatism, and they've channeled water into special pools and baths which are then used to treat patients. I've been invited here today, about 5 minute drive outside of Peshkopi, to talk to one of the doctors who treats people from all over the world in this center. Haide me mua. Kjo është dhoma e larjes të thmurëve tetraplegjik, atyre që kanë nevojë për larje me kujdesje shëndetësore, që përveç ndihmës familjarëve, duhet të ndihmohet edhe nga personeli shëndetësor. Pikërisht për këtë ka dhe një formë, afërsisht një formë të dardhës, se presupozohet që vjen me një karrocë, karrocë vendoset këtu, dhe pastaj thmuri tetraplegjik bën banjën për rreth 15 minuta duke u nënshtruar edhe aktivitetit fizik dhe ushtrimeve gjimnastikore brenda. Pacientët tuaj, çfarë problemi ka pacientët në qendrë? Në përgjithësi, shumica e të thmurëve që trajtohen në qendrën tonë vuajn nga smundje të ndryshme reumatizmale, po reumatizma do të jetë në fazën kronike. Sigurisht, nuk është gama e gjithë e përfshirë në reumatizmën kronike, por janë edhe neuropatit, radikulopatit dhe polineuropatit, po kronike. Përveç tyre ka dhe smundje ginekologjike, si mund të jenë disa smundje adeksit. Lekur, problemi lekurës? Ka smundje të lekurës, si janë egzemat, skabje, si efekt shumë të mirë edhe për psoriazën, ka edhe disa smundje të aparatit tretë, sigurisht, vetit një kuse të ujtit meren në banjo, meren në përmjet terapive të tjera shtes, si që fangoterapia ose terapia me balj, dhe edhe në përmjet të pyrës ujë, pyrës ujë. Sidomos për smundjet e aparatit tretës, bëhet fjalë për gastritet hipoacide dhe anacide, pasi ujti është në trakt bazik, dhe smundjet e zorrës trashë apo që quhen kolit.
Aktiviteti i kësaj qendre fillon që është domethënë vënë në funksion dhe është në shërbim me të gjithë shërbimet që prej vitit 1958. Kurse si qendër kjo është prej vitit 1989. Pra përsisht rreth 40 vjet. Aha. 35 vjet. Por një peshkopi ka shumë historinë, da me thënë, 100, 200, 500 vjet historinë me ujë. Pa tjetër, në mënyrë empirike, burimi i ujë termal, i cili është jo më shumë se sa 100 metra për këtu, është përdorur në mënyrë empirike me qindra vjet. Por ka të dhëna që është përdorur edhe nga bashkia para vitit 1928. Edhe është përdorur në një ambient që sigurisht ka pasur edhe kujdesje të personelit të caktuar. Frekuentimi i pacientëve ditor thu varion në varësit sezonit. Pa. Pra kemi sezon që është i pëlqyer si që është sezoni shtator-tetor, që numri i pacientëve mund të shkojë deri në 1500 veta në ditë. Kemi sezonin e dimrit për shkak të temperaturave, është më pak e përdorur. Kemi më pak pacient, janë në 10 dhe në 20 pacienta në bit. Pra kryesisht shfrytëzohet stina kur temperaturat janë më të mira, temperaturat janë më optimale, ku përfshihet pranvera, pjesa mezi pranverës që prej 1 prillit deri nga fundi i qershorit dhe sezoni i vjeshtës prej 1 shtatorit deri nga fundi i tetorit. Ujti këtu është me temperaturë rreth 38.5. Aha. Është i njëjti ujë që përdoret edhe atje, vetëm sigurisht këtu shfrytëzohet për masat, për smundjet e caktuara, sidomos smundjet që kanë ku ka nevojë që të ushtrohen veçanërisht muskujt e shpinës ose muskujt e këmbëve, siç mund të jetë hernia diskale, spondilartroza e kujt. Këtu, përveç se mund të bësh notë, mund të bësh edhe ushtrime gjimnastikore në ujë, ushtrime me balon, ushtrime me top, me shkop. Pa. Edhe për sa minuta rrinë ujë? Mund të shme qënë se temperatura nuk është shumë ngrohtë krahasuar me atje, sa atje është 39.5. Këtu është 1 grad, ndoshta edhe më shumë më ujë. Këtu mund të qëndrosh 20 deri në 30 minuta, kurse atje jo më shumë se 15 minuta. Aha, sepse shumë vapë edhe nuk është mirë për trupi edhe. Okay. Mirë. Edhe me ka një bardhë në lart ujë mbi ujë. Është kjo është sulfuri. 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 Kriprat e sulfurit që vendosen në sipërfaqe. Po. So this has been really interesting. There are tens and tens of rooms here, all with big bathtubs of different shapes, with hot water in. What I find really interesting is this is a state center. They told me it's the last state facility in Albania of the type. All the others have been privatized. I mean, this is the last remaining state facility, but I can't imagine in the UK, the state sort of funding a center like this, sort of a therapy in this way. It's really interesting. The smell is so strong. It permeates every part of me. You know, I'm going to be smelling it for hours afterwards, but I really want to try it. I am quite curious, although I don't have rheumatism or anything, so it might be lost on me. Jemi te lugina e shërimit. Kështu i është lënë emri kësaj lugine, për arsye se këtu poshtë kemi ligjat, edhe është një vend që jo vetëm ato që vinë ligjat, por edhe qytetarët e Peshkopis bëjnë biron në këtë zonë. Është zonë shumë e bukur turistike, më sipër është Trabdishti që është në 100 fshatë. Është i bukur. Është Cerjani, është Zagradi, është Belova, janë zona që shquhen për prodhimin e patates. Aha. Në këtë zona prodhohen edhe qeshi. Edhe qeshi, po patatja është kryesore. Aha. Prodhohen rreth 300 ton patate në vit. Ua. Është infrastruktura që ka pothuajse një vit pa. Që është bërë. Kjo rrugë ka qenë e pakalueshme me këtë infrastruktur. Është bërë mirë jo vetëm për zonën, pasi i ndihmon për lëvizje, për prodhimet, për gjitha, por edhe për turistët. Pa. Dhe gjithë qytetarët e Peshkopisë që lëvizin në këtë zonë. Kam një pyetje tjetër. Ti je nga
peshkopje, po për një person ka 24 orë në peshkopje, çfarë është 1-2-3 experience apo pika me më vlerëshëm? Tre pika, e para është korami. Pa. Është një radomir, korab, edhe është edhe një qipshatrat. Është rabdishti, që është një qipshatrat. Është kërqishti, që është edhe ky në qipshatrat. Edhe ku thash që ka edhe kisha, edhe gjamia, bashkëtesa fetare. Janë liqende lurës. Lura, liqende lurës. Që shumë shpet do bëhet që për 20 minuta dhe shkohet nga peshkopia në Lur. Që dhe tani është lëviz për 3 orë, tani shkohet për 1 orë, për shumë shpet dhe shkohet për 20 minuta, pas të pritët që të filloj asfalti i asezone. Është mu shumë nga 3 pike, po. është okej, pa problem. Ka shumë pika. Ka shumë, po, po. Nimi. E, bilet hatri të imbramve, pas i du të përmendim gjithë zona turistike të timbrët. So we just had our first day and night in Peshkopje. And when we arrived yesterday, I mean, it was a beautiful drive here. The road is stunning. It used to take 5 hours from Tirana to Dibra. That's now 2 and will be then reduced to 1 when the new Rugaa route is fully completed, hopefully by the end of this year. The road is beautiful. As you come into Dibra, there's fruit sellers sort of flanking either side of the road. In the summer, they sell cherries. In the winter, it's apples. These are two products which Dibra is very famous for, and potatoes as well. When you come into Dibra itself, it's sort of a bit lower than the surrounding land. It's surrounded by huge, huge, huge mountains. There are 9 mountains. They are quite famous, apparently. And it's sort of in the middle of this. So it's surrounded on every side. It's really quite impressive. It's home to the Korab mountain range and Mount Korab, which is the highest peak in Albania and in the Balkans as well. The city itself is really interesting. It's like a mismatch of different buildings. You have very old buildings and cobbled buildings and small alleyways. And then you have these communist era buildings, which are crumbling in many places. And they're painted sort of terracotta and pink and yellow. You have a few, I think it may be Italian fascist era buildings as well. I'm not quite sure. And then sort of out of nowhere, there will be this like really super fancy, glitzy, glass, neon light sort of cafe. And it's a big mix and the streets are all sort of branching off each other. It doesn't feel organized like some of the sort of socialist cities of Albania, which are sort of structured in very straight lines and a sort of grid layout. Peshkopje feels a lot more chaotic in a way, but this is what I like. It's also quite quiet here. It's a peaceful place. Like now it's quiet, there's no noise, people are quite relaxed. And it's been really nice so far. Do you know, in every city I go to in Albania, everywhere I stay and everyone has their hopes pinned on tourism, I always hear the same thing. And that's, we just don't have the staff, you know, because people emigrate from these areas. They go to big cities, they leave the country because there's no opportunities or they don't perceive there to be any opportunities. But then when they start understanding there are opportunities and they sort of want to invest in tourism and hotels and restaurants and all these things, the problem is it's too late because everybody's left and there's no one left to prop up this burgeoning industry. So you create sort of a vicious cycle. But I think now, especially as infrastructure is improving, Rugaa Arbi, for example, people think, well, you know, I can live in Tirana, I can go back and work there. It's only an hour, you know, and hopefully this will start to shift. But this will only start to really shift when infrastructure improves. I'm Denisa Basha. I'm the director for Youth Center in Dibra Municipality. We have 1 year that we create this director and we have a group, then they paint and we thought to show for the tourism and the tourists that came in Dibra to show something in ethnograph. Think with clothes and the traditional Dibra
tourism. And yeah, we have carpets and clothes that are, and jewelries too, that are traditional for Dibra. Yeah. We have something else to show. There are two, a girl and a boy, with clothes in traditional. And this will go in this space here? They will put in this side. Mm-hmm. And what is the reaction of the children to learning about the designs, the motifs, the fashions, the styles, their traditions? Because for me, they're beautiful, they're interesting. How do they react when they learn about them? Are they proud? Yeah, they are proud, and they are so open to make this part. And we had a visiting museum here in Dibra, and then they are all in to do this thing. Now I'm in the Museum of Peshkopi. This is a beautiful museum. We've been shown around by the people that work here, and it's really interesting. There are some amazing artifacts here from the 2nd century right through to the 6th century, and many of them are not even in glass cases. They are on display. You can get right up close to them. You can touch them. I don't recommend it. It's probably not the right thing to do. And there's even an Illyrian helmet as well, which is just fascinating for me. Come and have a look. Here we have an Illyrian helmet, because this part of the country, Dibra, was home to Illyrian tribes. We have weapons here. These would have been spears and axes. Here, look at this. What would you keep in that? It's huge. And here we also have exhibits related to the history of Skanderbeg, the Albanian national hero. But I'm not going to spoil the story too much now, because we're going to hear all about it in a bit. I remember reading a particular quote. I can't remember who it was. Was it Edith Durham? That empires come and go, but the Albanian goes on forever. Now I'm sat in the museum on the second floor in a recreation of a traditional Albanian room. Now this room would have been used by only men. Women and men generally did not socialize together. So this would be just for the men. The head of the household or the family, the oldest person, the elder, the kria plaku, I think, would sit here. And nearer to him would be the most senior members. So people who were older and, you know, more respected members of the family. And as it got further away, they would be younger and younger. This is how things were ordered. They would sit here, they would eat, they would drink, they would play music, they would be waited on by the women. They would sit on these cushions around the outside, drinking rakia, singing patriotic songs, and having a lot of fun, really. It's a beautiful room. These are all original items. There is wooden engraving everywhere. I will show you a bit more of that, and beautiful chelines on the floor as well. I'm probably breaking a few rules by sitting here, so I should probably move. They told me that woodwork Dibra was very well known for this kind of work, and there was actually a school here which specialized in teaching people how to do this kind of elaborate wooden carving. These are some traditional instruments. From all of Albania you find these instruments, you know, but some of them are more prevalent in Dibra, like the Ciftelia. Anyone who knows me knows I love a good chelene. Look at these beautiful carpets. I mean, they're stunning. I'd quite like to take them all home. So now we are in the market of Dibra, of Peshkopi. It's Sunday morning. It's full of people. There's people from all the villages around nearby. They come here, they sell the food they've grown themselves. Everything is seasonal, fresh. There is cheese, honey with the honeycomb still in it, chickens, sheep, goats, watermelons, various different fruits, dried meat, corn on the cob, everything. My daughter is trying to get me to buy her a duck. I've said it's not feasible as we haven't really got anywhere to keep it. But it's really alive here. So we've just left the market of Peshkopi, and we've come to the old part of the city.
It's a sort of a bit similar to Rabista or Berat in the south of Albania. It's several hundred years old. All the streets are cobbled. The houses are stone. Many of them have been restored, but it's really beautiful. Let's go have a look around. So here in the old town of Peshkopi, up here we have what would have been the first maternity hospital of the old part of the city, dating back several hundred years. A bit further down, we just passed it, we had the first girls' school of Diba as well. I really feel that they could be used as museums or sort of turned into tourist attractions in their own right. So now we are in the countryside, about a 20-minute off-road drive from Kastriot, and I'm going to the place where Skanderbeg, the Albanian national hero, Georgi Skanderbeg, where he was born, where his family came from. Quite excited about this. So when I was a kid and I grew up in Cornwall, blackberries used to grow in the autumn near my house, and I'd go picking them and I'd come home and I'd have black all around my mouth and black fingers. And my mum would say, Alice, have you been eating blackberries? And I'd say, no, not at all. But of course, the stained hands and mouth would give it away. This taste reminds me of being a kid. The views from here are simply stunning. Look at this. Atere, këtu po shkojmë tek muzeu I familjes Kastrioti, një ngrehinë e cila është ndërtuar që në vitet 1910, me vendim të Akademisë Shkencave, të cilat arritën në përfundimin se familja Kastrioti, të paktën ky vend ku jemi, ka qenë pronë e kësaj familje. Ne mbështetemi nga komentarët nga një libër I një bashkohësi të Skënderbeut Gjon Muzaka, I cili na ka lënë me shënim që kjo pjesë këtu, Sina dhe Gardhi I Poshtëm, ishin pronat e gjyshit të Skënderbeut se të Pal Kastriotit. Tolkien Skënderbeut të gjithë. Tani, ne po flasim për Skënderbeun, po tani këtu jemi në vendin e të parëve të Skënderbeut. Pa, pa. Pra, këtu po flitet për gjyshin e Skënderbeut, për vendit, është toponimia tjetër e shumë të ajo. Që në vit, Skënderbeut? Është për para vitit 1400, se me ndohet, 1389, gjyshi I Skënderbeut ishte pjesëmarrës në betejën e fushë Kosovës, ose në betejën e vitit 1389. Nuk dihet eksaktësisht se viti kur ai ka vdekur, pastaj vim tek Gjoni, që ishte babai I Skënderbeut, I cili si feudal I mesjetës u forsua shumë, edhe krijoi atë zonë edhe ekonomi të madhe edhe krijoi edhe mbretërinë pak më vonë, gjysma Dibrës u përfshin në mbretërinë e Gropave, gjysma tjetër në mbretërinë e Gjon Kastriot ose në mbretërinë e Kastrioteve. Ai pushtoi deri në Durrës, pastaj gjithë zonat deri në Durrës, edhe vin pastaj në periudhën kur fëmijët e Gjon Kastriotit mendohet dhe thuhet që ato u dërguan në kancelarinë e asaj kohe e cila ishte, pra perandoria Osmane I mori peng. Por të marrë shpenz, të shkoshe peng atëherë, nuk shifej me sy të keq, por shifej si një mundësi për të shkolluar. Dhe Skënderbeu mbaroi të gjithë ciklet e shkollës, edhe u kthye pastaj si një strateg, I cili organizoi rezistencën ose luftën 25 vjeçare, që shliroi gjithë Shqipërinë, jo gjysmën e Shqipërisë, jo gjithë Shqipërinë është Shqipërinë e veriore, e shliroi dhe vendosi flamurin ton. Këtu jemi në muzeun e familjes Kastrioti dhe këtu në qendër kemi palin gjyshin e Skënderbeut, pronarin e këtyre tokave dhe në krahun tjetër kemi babain e Skënderbeut, Gjoni, i cili i ka themelet e shtëpis, i ka në pjesën tjetër për të drinit në Kastriot. A, më poshtë? Po, është më poshtë në Kastriot. Pastaj këtu kemi djalin e Gjon Kastriot, një ndër djemët e Gjon Kastriot, që është Skënderbeu, i cili u bëri famshëm. Do të thënë, pal punuar sine.
Gjonë pronua pak më pashtë? Po, në Kastriot. Gjonë pronua në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë, pa ashtë. Po, edhe vetë muzeu është konceptuar në dy pjesë. Këtu është rinia e Skënderbeu, nërsa këtu është aktiviteti i Skënderbeu. Pra ndër është konceptuar në dy dhoma. Është konceptuar. Ka shumë turistë, ka interes në historinë? Për fat të keq, ende ne nuk kemi turist specifik ose turist historik. Po, unë ndonë turist nuk e kupton ka një muzea këto. Po, kjo është edhe munges e informacionit në base. Ne bëhen përpjekje dhe nga në Peshkopi, bëhen përpjekje nga të zyrat, ashtu bëhen përpjekje për ta promovuar, por gjithsesi duke që jemi në hapat e parë, për derisa nuk kemi grupe të organizuara që të vinë, të interesohen dhe ne kemi shumë nevojë në fakt. Duhet edhe një guid flekantisht, po, që duhet pa tjetër guida që të paktën guiderit tjetë në gjuhën angleze, të paktën në gjuhën angleze, sepse shumica që vinë paktën në flasin gjermanisht. Unë në italisht nuk e mundem. Sepse është shumë interesant, edhe vëndi është shumë e bukur për hecë, për hiking, për... Po, bëhet e gjitha, dhe një turist që vjenë, turist historik, pa e qëmë turist historik, a mund bëhe edhe hiking, pa mund të shvizohi edhe lumindrin, po mund që edhe bukurit natyrore të tjera, se që ka zona e Qidhnës, sepse është veçantë, është në shtimë interesantë. Po, ka një ditë vetëm tu, në muzeo, në ecën, në male. Po, edhe toponimet këtu, që vetëm këtu në zonën tonë, kemi 70 toponimet që lidhen me historinë e familjes Kësetë. 70, askun nuk i gjenë tjetër kun, askun nuk gjenë në këshu. Ka shumë potencial. Ka shumë informacion dhe artefakti kemi plot kemi. Por duhet të gjallërohet, kjo duhet të bëhet e njohur, duhet të shpëndahet informacioni sa më shumë, pasi të tërhiqen këta turisti sjellim këtu edhe ta faktorizojmë. Like in the museum in Peshkopi, they have replicas of Skanderbeg's swords, and his main swords in particular. Why replicas? Because his actual sword is in a museum in Austria. I personally don't think this is correct. My country, the UK, has a long, long history of taking artifacts that aren't theirs and keeping them. And I think this practice needs to stop. Let's bring back Skanderbeg's sword to Albania, shall we? Apples. Debra, famous for apples. In the UK, people pay a fortune for these. In Debra, you can pick them off the tree. This is really interesting. Caught my eye. I haven't seen this in any other part of Albania apart from Rebisht and here. These are bricks made from clay, from mud. They compact it all together and it makes a very, very sturdy brick for building. You can see it's from the earth because the earth is the same color. And they told me that this is the only kind of brick that withstands an earthquake. Si Peshkopi e ndryshon në ndonjë vit? Po e filloi nga rruga. Pasi Peshkopia deri para një viti ka qenë xhepi i Shqipërisë dhe ishte fundi. Në Peshkopi duhej 5 orë për të ardhur në Peshkopi, edhe ne që kishim punë në Tiranë, ne kishim shumë bezdile vizje për Tiranë për kaqor, e pale turisti që... Dhe është rrugë vështirë. Rrugë vështirë. Dibra është një vend i bukur natyrorë, me bukuri të ralla natyrore. Sidomos rruga shkurt kam bërë që nga viti 2002 që kam marrë dhunë, 2003-shin dy fishi i turistëve, 2024-ën pritet që të kanë kaluar 50.000, edhe besoj që vitin tjetër do të jetë një fluks që do t'i marrim gjitha masat ne si bashki dhe si biznese që ta përballojmë këtë fluks turistësh në Shqipëri. Edhe në vitin 2024 ka shumë turist, për shembull, më shumë nga në vitin e kaluar. Ka gati dy fishi i turistëve të vitit të kaluar. Edhe veçanta ndibër është që po vinë grupe turistësh me bicikleta. Nga Gjermania, grupe turistësh me bicikleta. Nga Polonia, grupe turistësh me makina.
me motor, grupe turistësh nga Zvicra, nga Austria, nga gjithë vendet e botës po vinë dhe u pëlqejnë shumë mirë vetëm natyra shqiptare. Por edhe gatimi, edhe ushqimi. Edhe aktiviteti. Ka gjithë edhe aktiviteti. Po, sportiv. Po, sportiv. Jo, rrinë e shezlonë, dojtë se një mali dhe... Sot kemi marë Alesin, është një shkrimtare, është gazetare Euronews-it, ka promovuar komplet Shqipërinë, ka bërë edhe një libër me 250 autorë, dhe të shi për vëllimin e dytë e kemi vetë ndorë për dhe për librën. Sepse vetëm të gjyra kishtë e thëmë ke vëllimi i parë, kështu që këtë radhë gjithë me mundin e tyre që në fushat që ata operojnë, letë ngelim personaje, të kujtesa Alisës për të hedhur vëllimin e dytë. My first question is, how did you come up with this idea to focus on these extreme sports, so to speak? Of course, we started 12 years ago. We explored all Amber region and of course Dibra. And when we see our river, now of course we explored if good for tourists or not. And when we explored, of course, this river is on, not only for tourists, but from 10 years old and up. Mm-hmm. So it's wonderful for extreme sports. What is the biggest compliment your guests give you when they've finished their adventure with you? How do they feel? What do they say most positive? Thank you for the question. Of course, they are magnificent, mm-hmm. but the wonderful nature, and of course for our professionalism. Mm-hmm. We had certificated by the World Rafting Federation. And of course, not only in rafting, but for hiking, trekking, every adventure trips in the... Great. How did you come up with this idea? Where did the inspiration come from? Tani, ideja që unë e kam nisur këtë, është duke shëtitur shumë vendet botës, gjithmonë ka qenë dëshira që të bëti shka për vendin tim. Pastaj, duke marë, edhe që kur kam qenë fëmi, që rrugën e fshatit e bëja gati 2 orë në gjesë në këmbë, 2 orë në pasdite në këmbë, edhe ishin ato vështirësit, po shke dikur shumë fshatra, apo në vendet malore, këtu në Tibër, është shumë e vështirë, edhe nuk do ta kenë dëshirën për pas së dyti. Edhe ideja lindi që me ua bërë më thjesht, edhe me e eksploru sa më shumë Tibërën që tjetë e mundshme. Sezoni verë tani është sukses, është has been good summer for you? Por në Dibër këtë vit nuk mund të them që ka qenë një sukses, mm-hmm. sepse për mua, domethënë zakonisht për mua, ka qenë pak e vështirë nga që ishte si fillim, mm-hmm. dhe nuk kemi njohur shumë nga njerëzit, pastaj është edhe ideja se kjo është një aventurë komplet tjetër. Shumica njerëzve kujtojnë që kjo është një mjet transporti, mm-hmm. por nuk është diçka e tillë, është për të përjetuar diçka të re. So next year, the year after, we will see. Shpresojmë që të bëhet më mirë, jo vetëm për mua, po për gjithë. Shpjegoje pak për punën tënde dhe për biznesi, turizëm. Unë pajtim Vranici, merrem me guide turistike, me hiking snow, me fluturime paragliding, me forestrada off-road 4x4, me rafting, kajak, stand-up, edhe me promovimin e Dibrës. Paragliding, nga ku? Në Mali, Korabi? Nga Korabi? Your clients, where are they from, mainly the people that are coming? Ishtë nga Anglia, Gjermania, Polonia, Çekia? Janë nga gjithë anë dhe botës. Pa, po numërën një, për shembull? Numërën një, për shembull, për kajak është Çekia, nga Republika Çeke. Nga Suedia ka në ardhë, nga Kalifornia, kampion e Europë ka ardhë për stand-up paddle. E ka përqenë drinkin tonë jashtë mase, se është shumë i bukur, edhe shpesim të ardhëmën të ketë sa më shumë vizitor. Qëfa flasë për pas experience me ju? What do they think? What do they say after the... Unë mendoj, për diri sa ato rikëthen, për së dyti herë, mendoj që s'ka në vërbërkomen dhe se u ka përqenë jashtë mase. Nëse nuk vinë, atër e dhe të që s'u ka përqenë. Mm-hmm. Mëre këta pas gjithë bon klientë që... Yeah.
Pas 2 tjerë, pas 3 tjerë dhe kam arë gjithë bankti. Sepse ka shumë vende për vizitu, nuk është vetëm një. Përshëndetje, si ka emrin, ku nga jeni, çfarë në Shqipëri, në Peshkopi? Emri im është Alexi, unë jam një vullnetar që punon në bashki. Po ti e nuk është shqiptar? Nuk jam shqiptar. Ku nga jeni në origjinë? Amerik, unë jam nga Amerik. E dhe sa vite në Shqipëri? Kam jetuar në Shqipëri për 1 vit e gjysmë. Po. Dhe do të jetoj këtu për 6 muaj më shumë. Po. Edhe Peshkopi, si është jeta në Peshkopi? Sepse është një qytet vogël edhe pak i qetë edhe shumë larg nga Tirana. Si është jeta? Është qetë, po. Është shumë tradicional. Shumë tradicional, po. Ishte në kafe me shokët dhe mi. Dhe është shumë qetë. Unë jam me fat sepse kam pamja shumë e bukur e malit dhe po, njerë është shumë të mirë. Është më mirë nga Amerikë, po? Ka pikat më mirë, ka pikat me dobë. Edhe gjuhën shqip është vështirë? Shumë vështirë, pa tjetër. You know. Po, shumë vështirë. Unë kupton shumë mirë, po për të flasë dhe gramatikë është shumë vështirë. Edhe dialekt di Bronx. Nuk ka mundë të thish. Është impossible. That's all for this week. I hope you've enjoyed our trip to Peshkopi as much as I have. Next week, we will be back in the studio, probably, for more Inside Albania. You can catch us every Saturday on Euronews Albania, on demand on our YouTube channel, Euronews Albania, and across all major podcasting platforms. Until next time, Mirupafshim.